Jemi përsëri në studio, ju thash që më herët se për çfarë do të flasim. Unë kam kënaqësinë të jem gjithmonë në Vila 24 Malken Çuko, nutricionist pranë Institutit Kulinar në Ranci, edhe të falenderoj vërtet që mëngjeseve gjën kohë t'jesh në shtëpizën tonë. Është kënaqësi si gjithmonë dhe është gjithmonë interesante kur flasim për tema të tilla që të gjithë na prekin dhe më e rëndësishmja përmendim dhe ushqimet të cilat mundet të na vinë në ndihmë në situata të ndryshme. Dhe jo më kot zgjodha këtë temë, në fakt të flasim për gjumin. Shumë e rëndësishme. Imagjinoj sa herë ndodh gjatë ditës. Okej, ne jemi një emision mëngjesi dhe e dim që të nisur ditën herët nuk është dhe fort e lehtë, kështu që ato fjalitë e zakonshme që të gjithë që punojnë në mëngjes hasin, është s'kam fjetur mirë, jam me kaq orë gjumë dhe reflektohet automatikisht në produktivitetin e ditës dhe të jetës sonë. Edhe në mënyrën se si mundet që të socializojmë me njerëzit ose edhe nga aftësinë tonë për të thithur informacionin që mund të marrim gjatë rutinës tonë apo gjatë përditshmërisë tonë. Është shumë herë më vështirë për ta përthjesur atë. Në fakt, tashmë jemi mësuar me këtë ciklin cirkadian të ri që ndryshoi dhe ora, sepse në ndryshon ritmi biologjik, pra ora biologjike e jona, dhe detyrimisht tashmë jemi mësuar, por kjo nuk do të thotë që ne respektojmë prapa të orarin që të flem minimalisht 6 orë deri në 8 orë gjumë. Dhe kjo detyrimisht shkakton disbalanca të ndryshme që na e vështirëson më pas ditën dhe jetën tonë. Në fakt, gjumi është një nga ato, le të themi, ilaçet më të lashta që nuk ka nevojë të blihet në farmaci, as nuk kushton, madje nuk ka nevojë as për rekomandim nga mjeku. Dhe totalisht falas që ne mund ta shfrytëzojmë atë shumë mirë. Dhe në fakt, patjetër që ushqimet janë shumë të rëndësishme që të konsumohen, por nëse ushqimet janë karburant për trupin tonë, gjumi është mekaniku që rregullon gjithë pjesët tona. Kështu që janë të dyja në një ekosistem së bashku për të mbijetuar. Dhe detyrimisht ne kemi produkte në të gjitha pikat e dyqaneve të Neranzi Organic Market që mund të na ndihmojnë me problematikat e mungesës së gjumit, madje edhe insomnia ose periodat kur kemi stres të lartë, studentët madje tashmë jemi duke ofruar edhe në sezonin e provimeve të studentëve, shumë pak muaj dhe shumë pak kohë ndan nga në sezonin e provimeve të tyre, ose prindrit me fëmijët, streset, angazhimet dhe çdo gjë tjetër, që është një hall më vjetër në fakt. Është e vërtetë në fakt, dhe sot është e vështirë të gjesh njerëz që kanë një jetë super të qetë dhe këtë fjalën stres apo perioda të ngarkuara nuk e kanë. Kështu që në ditë të tilla, të paktën në momente të tilla mbi ngarkese, ne duhet të ndryshojmë deri diku mënyrën tonë të ushqyerit apo t'i shtojmë përditshmërisë dhe orëve që i afrohen gjumit ushqime të caktuara. Çfarë rekomandon? Të dyja së bashku. Pra, detyrimisht ushqimi ne do ta ndihmojë për të qenë paksa më të relaksuar, por njëkohësisht edhe disiplina për të bërë një rutinë gjumi të mirë. Madje disa njerëz mendojnë që unë duhet të jemi motivuar që të bëj një veprim të caktuar, por në fakt nuk ndodh kështu. Pra duhet të kesh disiplinë dhe me disiplinë më pas të vijë motivimi. Se ndonjëherë thjesht ulemi dhe themi nuk jam fare i motivuar për të bërë një gjë apo një gjë tjetër. Kështu që duhet të disiplinojmë pak veten tonë, të ushqemi mirë me produktet që Neranzi na ofron dhe në këtë mënyrë detyrimisht do rregullojmë atë ciklin biologjik, orën biologjike të trupit tonë. Dhe prandaj produktet si kamomili ne na vinë në ndihmë. Në fakt kamomili është ai çaj më i lashtë dhe më i famshëm që në traditën tonë shqiptare e kemi konsumuar shpesh dhe nuk e kemi lënë asnjëherë mangut, ose quhet ndryshe si ilaçi i gjyshes. Kemi përmendur edhe emisionin e kaluar me sa mbaj mend. Por pse funksionon ky kamomili? Çfarë ka të veçantë që funksionon? Atëherë, si një çaj, ai është goxha aromatik. Përmban goxha elemente antioksidues, ku grupi kryesor janë fenolet. Një komponent fenolik në çajin e kamomilit janë apigeninat. Apigenina në fakt ka një strukturë të ngjashme me një neurotransmetues, sepse truri jon në fakt ka receptorë të ndryshëm. Pra, është një lloj si një vend parkim, ku aty futen makina të ndryshme, ku makinat janë neurotransmetuesit. Dhe të gjitha këto makinat që janë neurotransmetuesit kanë një vend apostafat në parkim. Pra, siç kategorizohen parkimi me numra dhe me gërma, një lloj funksionojnë dhe receptorët me neurotransmetuesit. Dhe receptorë të veçantë kërkojnë neurotransmetues të veçantë. Ne në trurin tonë kemi një receptor që quhet receptorët GABA-A, që janë përgjegjës për frenat e dorës të trupit tonë në momente kur jemi të stresuar, kur kemi një depresion të lehtë, apo kur kemi shumë aktivitet, pra aktivitetin neurologjik në tru është goxha i lartë.
ato janë si frenadore që na lejojnë të pushojmë pak, ulin nivelin e kortizolit dhe çlirojnë hormone të ndryshme që neve na relaksojnë. Dhe apigenina ka një strukturë të ngjashme me neurotransmetuesin GABA, acidi gamma-aminobutyrik, dhe në këtë mënyrë ai vendoset në receptorët e trurit tanë duke na relaksuar. Në fakt ka një efekt të ngjashëm me medikamentet të ndryshme si diazepami, që në gjuhën tonë normale quhet Valium. Pra, por pa efektet e Valiumit, sepse pa diskutim janë ilaçe të sintetizuara, të prodhuara në mënyrë kimike dhe detyrimisht nuk janë aq natyrale sa mos na lëm pa një pasojë. Apigenina këtë na e jep pas një efekt anësor, madje duke na dhënë dhe benefitet e tjera. Përveç apigeninës, që është një flavonoid shumë i mirë në çajin e kamomilit, çaji i kamomilit përmban disa vajra esencial. Këto vajrat esencial në çajin e kamomilit, që kryesisht prodhohen gjatë momentet të tharjes, kanë efekt antiinflamator, kanë efekt antioksidues, por kanë dhe efekt antispazmatik. Dhe duke pasur në seks antispazmatik, do të thotë që ai lehtëson, le të themi, peristaltikën e zorrës tonë, duke na qetësuar dhe stomakun, sepse jo detyrimisht ne mund të shqetësojmë gjumin tonë vetëm nga stresi, por dhe nga lëvizshmëria e zorrës, ne mundet të aprishim atë ciklin e gjumit dhe të zgjojemi. Këto vajrat esencial në çajin e kamomilit mundet që të na lehtësojnë shumë. Madje shumë i mirë dhe për periudhat e ciklit menstrual, sepse efekti i tij antispazmatik ndihmon shumë në problematikat e dhimbjeve, në qetësimin e barkut. E kuptoj. Dhe përveç kësaj ka dhe një efekt tjetër, po kemi krijuar dhe një çaj gjumi. Atë po lexoja, e nisi nga kamomili, po ndërkohë kemi një çaj gjumi. Po. Ka dhe një efekt tjetër. Pra, truri jon ka, le të themi, disa pjesë të ndryshme. Kemi trurin emocional, trurin racional, ose sistemi nervor. Atëherë, jo detyrimisht ne duhet të marrim disa komponentë të caktuar kimik që të bëjmë relaksimin, por dhe efekti i ngrohtësisë, pra efekti termik, sepse trupi jon ka një sistem termoregulator. Dhe gjatë momentit që ne flem gjumë, atëherë trupi çfarë bën? E ul pak temperaturën e vet. Duke konsumuar një çaj të ngrohtë, madje është koha perfekte që të konsumojmë çaje të ngrohta. Edhe na pëlqen të ngrojmë pak trupin. Në momentin që e konsumojmë të çaj të ngrohtë, atëherë trupi do të arrisë pak temperaturën e tij dhe gradualisht do ta zbresi në temperaturën standarde. Dhe ky ndryshim kaq i vogël, le të themi, është pak a shumë i njëjti veprim që trupi e bën në mënyrë normale, pra standardet e tij. Ne ndihmojmë në një farë mënyrë për ta kryer këtë proces të rregullimit të temperaturës. Dhe kështu ne qetësohemi dhe bijmë në atë gjendjen e gjumit të thellë, sepse është e rëndësishme që gjumi i thellë mos të shqetësohet. Ne kemi disa faza në fakt gjatë procesit të gjumit, pra faza hyrëse dhe faza dalëse që zgjimi me rritjen e kortizolit, por gjumi i thellë është pjesa më e rëndësishme që ne nuk duhet ta shqetësojmë, sepse është momenti kur të gjitha ato hormonet ose cikli biologjik i jonit. Na thuaj gjumi i parë, gjumi i dytë, ka një cikël më duket prej 45 minutash. Okej, mirë, mos i hym detajeve, thjesht i kam të lexuara. Çaji i gjumit, nëse do të flasësh për të, sepse e di ti radhën. Shumë shpejt në fakt do flas vetëm për çajin e mentes. Ne kemi gjethet e mentes, sepse çaji i gjumit i përmban, le të themi, një kombinim të gjitha këtyre. Prandaj është shumë i veçantë dhe është produkti më i ri që ne kemi lançuar tashmë në pikat e dyqaneve të Neranzit. Gjethet e mentes në fakt, të cilat mund të konsumohen në formën e çajit, ato përsëri kanë mentolin si një komponent kryesor i cili relakson, le të themi, sistemin respirator, por nga ana tjetër ka dhe një efekt antispazmatik shumë të mirë. Pra, një lloj si çaji kamomilit, por mentoli këtë ka më të theksuar duke lehtësuar peristaltikën e zorrës, tretjen, enzimat që aty funksionojnë dhe çdo gjë tjetër, sepse jo detyrimisht ne mund të jemi të ngarkuar, por dhe le të themi kur themi na ngryhen zorët ose e kemi stomakun e rënduar, kjo na shqetëson dhe ciklin e gjumit. Dhe kalojmë te çaji i gjumit tashmë më i veçanti. Atëherë çaji i gjumit është produkti më i ri, siç thash, që ne kemi lançuar në pikat e dyqaneve të Neranzit. Dhe nëse shohim nga mbrapa në paketim, përbërës ka çaj valeriana, ka barblete, ka kamomil, ka lule liri, livando dhe hibiskus. Pra, është një mishel, le të themi, e disa produkteve të ndryshme që natyra ne i ka falur dhe Neranzi ato i ofron në paketime të tilla,
sipas standardeve europiane, madje të certifikuara, që na ndihmojnë mjaft mirë me relaksimin ton, sepse valeriana, siç çaji kamomilit, ka të njëjtin funksion, pra apigenina që ndihmon në relaksimin, bari bletës po ashtu ka të njëjtin efekt, kamomili që sapo e shpjeguam, lule bliri që qetëson madje edhe sistemin gastrointestinal, livanduja nga ana tjetër që ndikon shumë në trurin ton emocional, madje do flasim sepse kam marrë dhe vajin e livandës për këtë arsye, dhe hibiskusi që ndihmon në uljen e presionit të gjakut ton, sepse një presion i lartë arterial detyrimisht do na bëj që të kemi një rrajë më të shpejtë të zemrës dhe në momentin kur duam që të bëjmë një cikël gjumëzgjim të mirë, duhet që rrajët e zemrës të jenë paksa më të ulta se sa zakonisht. Kam një pyetje, ka një moment të rekomandueshëm për të konsumuar çaj, pra ku duhet një orë para gjumit, ka këshilla të kësaj natyre? Shumica dërmuese të çajrave, të cilat janë relaksues, më mirë. Pra, nëse duam të bëjmë një gjumë të mirë, më mirë do ishte konsumimi tyre 30 deri në 45 minuta përpara gjumit. Meqense jemi edhe në të stinë, është ideale që ta konsumojmë dhe të ngrohtë, kështu që bëjmë atë ciklin termoregulator të trupit tonë. Dhe meqense ne kemi çajre të ndryshëm që ndihmojnë në qetësimin, ndihmojnë dhe në tretje, kemi dhe produkte që ndihmojnë drejt për drejt në tretje. Si uthulla e mollës, e cila edhe ky në fakt është një produkt më i ri në dyqanet e Nerantit. Ne kemi pasur një version tjetër të uthullës të mollës, për tashme kemi një uthull molle organike që realizohet nga një mollë specifike quajtur Divjaçka. Dhe është pikërisht kjo veçantia e kësaj uthullës së mollës. Madje është e pasur me kulturën mëm, sepse nuk është mikrofiltruar, pra në industri bëhen filtrimes në formën e sterilizimit. Pra, nuk sterilizohet produkti me temperaturë, por filtrohet për të qenë i sterilizuar. Kjo përmban dhe kulturën mëm në fakt, ndryshe nga prodhimet industriale, duke e bërë atë të pasur dhe me ato bakteret e mira për sistemin ton gastrointestinal. Sepse aty është pjesa më e madhe e neuroneve tona. Pra, jetojmë me qindra dhe biliona mikroorganizma të ndryshëm dhe qelizat tona nervore aty janë rreth 100 milion qeliza nervore të ndryshme, të cilat funksionojnë me njëra tjetrën dhe prodhojnë element të nevojshëm që ne të jemi të lumtur mbi të gjitha, sepse 90% e serotoninës prodhohet nga këto qelizat e traktit gastrointestinal, pra jo në tru, dhe gjatë natës, kjo serotonina konvertohet në melatonin. Prandaj është shumë e rëndësishme që edhe gjatë ditës ne ta shtym pak veten tonë, të jemi të motivuar, të konsumojmë ushqime që na përmirësojnë dhe sistemin gastrointestinal, tretjen tonë, për të prodhuar sa më shumë serotonin, sepse sa më shumë serotonin, aq më tepër melatonin kemi në darkë. Madje gjatë periudhës së Covidit, shumë njerëz suplementoheshin me melatonin. Pra është një lloj hormoni, i cili truri atë e konverton nga këmbimi i serotoninës me reakcione të ndryshme më pas për ta prodhuar atë. Pra, shumica suplementoheshin me pilulën e gatshme, të cilën i vendosin në gjumë praktikisht. Por nuk është e nevojshme kur ne kemi produkte të tilla, produkte organike, të cilat do t'i përmbledhim në këtë minutë të fundit. Kimçi po ashtu, që është shumë i pasur me laktobacile që pasuron zorën e trash, gjithashtu dhe meqense flasim për tretjen, kemi dhe perimet e ndryshme. Këto janë 12 perimet të ndryshme në fakt, dhe ka 101 mënyra të ndryshme gatimi, por unë do preferoja thjesht sa të vendosen në ujë, një temperaturë val shumë e ngrohtë, sepse tashmë këto janë përpunuar në një proces blansherimi, që është shoku termik, temperaturë të nxehtë, më pas direkt temperaturë të ftohtë, duke i rikthyer ngjyrën dhe duke aktivizuar klorofilin, pra janë gjashtë shumë të shëndetshme, dhe në atë moment thjesht i frulojmë me një mikser dore dhe kështu është një vakt ideal për në darkë në mënyrë që mos të jemi të rënduar. Dhe vaj livandos është një tjetër element mjaft i përdorur në momentin kur duam që të relaksojmë gjatë darkës për të fjetur gjumë, sepse ai aktivizon le të themi atë trurin tonë emocional, amigdalën. Truri jon ka le të themi i ndarë në dy pjesë, truri emocional e truri racional. Truri emocional janë pikërisht ato vendet, ato pjesët ku prodhohen hormonet të ndryshme dhe reaksionet të ndryshme kimike. Ndërsa truri racional është mendime që ne realizojmë. Vaj livandos nëpërmjet sistemit respirator ka impakt drejt për drejt për të vepruar mbi sistemin limbik, që është truri jon emocional. Dhe 2-3 pika ose 4-5 pika maksimumi në atë çarçafin e krevatit ton ose në jastekun ton janë perfekte për t'i marrë benefitet e çajit të livandos. Në këtë mënyrë, sepse mund të përdorë edhe si aromaterapi, pra në difuzim, por në mungesë të saj, sepse do duhet të blihet pa isja, në mënyrë thjeshtë vetëm 2-3 pika.
Dhe në këtë mënyrë kemi realizuar të gjitha është shumë e rëndësishme në fakt edhe dura. higjiena e gjumit, edhe ndriçimi, edhe aerosja, edhe telefoni larg, ka edhe shumë detaje të tjera që do t'i plotësojnë të gjithë kësaj bisede që në bëm. E rëndësishme është të kushtojmë kohën e dur gjumit dhe të mos e quajmë si një proces që duhet të kryejmë, të plotësojmë oraret e nevojshme dhe me siguri do të jemi shumë më mirë në përditshmërinë tonë. Të uroj një ditë të mbar në vazhdim edhe mirarsh përsëri në Vila 24. Kënaqësi për herë. Faleminderit shumë, kënaqësia ime. Ishte kjo biseda që ndam tani, është momenti që të bëjmë shkëputjen e radhës publicitare, do të kthehemi përsëri.